Përshëndetit të dashur shikues, kudo që ndodheni në shtëpinë tuaja, vim sot me emisionin kushtuar shenjtërës Nëna Tereze. Do të vim tek ju dhe do të përcjellim dokumentare, thënie, poezi, prononcime të ndryshme për jetën dhe veprën e Nënës Terezes. Pra do të jemi për 2 javë rresht, nga data 26 gusht deri në datën 7 shtator, duke përcjellur të gjitha frymëzimet, thënjet e Nënës Tereze. Thënjet e Nën Terezes janë fjalë të urta me përmbajtje të shenjtë. Emri, zëri dhe fjalët e saj dëgjohen çdo ditë, kudo në botë. Mësimet dhe porositë e Nën Terezes janë një testament i ri për njerëzimin. Ju sjellim disa nga shprehjet më frymëzuese dhe prekëse të saj. Folu butësisht njerëzve, tregoje mirësi në fytyrë, në sy, në buzëqeshjen tënde, në ngrosin e buzëqeshjen tënde, gjithnjë të kesh buzëqeshje gazmore. Jep, jo vetëm kujdesin, por edhe zemrën. Ne s'mund të bëjmë dot gjërat të mëdha, vetëm gjërat të vogla me dashuri të madhe. Nuk ka rëndësi sa shumë jemi të angazhuar të bëjmë, por sa shumë dashuri vendosim në të. Shoh Zotin në çdo njeri. Kur lanjë të sëmur më lebër, ndjej se po kujdesen për Zotin. A nuk është kjo një eksperiencë e bukur? Të varfrit na japin më shumë se u japim ne atyre. Ata janë njerëz kaq të fortë, duke jetuar ditë për ditë pa ushqim. Dhe ata kur nuk mallkojnë, as nuk kanë kohën. Ne duhet t'u japim atyre simpatinë, por edhe duhet të mësojmë nga ata. Kam zgjedhur varfrin për njerëzit tanë të varfër. Por jam e nderuar të marr çmimin Nobel në emër të urisë, zhveshjes, të pastrehve, të verbëve, të sëmurve, të atyre njerëzve që janë të padëshiruar, që nuk i don njeri, nuk kujdeset për ta. Njerëzit që ndihen të braktisur nga shoqëria dhe të refuzuar nga të gjithë. Nëse luksi na rrethon, ne humbim shpirtin. Ne do të jemi të aftë të duam të varfrit nëse njohim varfërinë dhe jemi vetë të varfër. Nuk kam qenë kur më parë në një luftë, por kam parë urinë dhe vdekjen. E kam pyetur veten se çfarë ndjejnë ata kur e bëjnë këtë. Nuk e kuptoj. Ata janë të gjithë bijtë e Zotit. Pse ata e bëjnë këtë, nuk e kuptoj. Zoti do gjejë një person tjetër më fisnik, më të devotshëm, më të përkushtuar ndaj tij dhe shoqëria do vazhdojë. Gjithmonë kur takohemi me njëri tjetrin, le të buzëqeshim. Buzëqeshja është fillimi i çdo dashurie. Të varfrit na japin shumë tepër nga sa u japim ne tyre. Ata janë kaq të fortë, jetojnë çdo ditë pa ushqim e nuk mallkojnë kur, nuk kanë kohën. S'kemi nevojë të tregojmë mëshirë apo simpati për ta. Kemi kaq shumë për të mësuar prej tyre. Çfarë mund të bëni për të promovuar paqen në botë? Shko në shtëpi dhe duaje familjen. Ne nuk kemi nevojë për armë dhe bomba për të sjellë paqen në botë. Ne kemi nevojë për dashuri dhe dhëmshuri. Disa njerëz vinë në jetë si bekim, disa të tjerë vinë si mësim. Nuk është vetëm një gjë që ju mund ta bëni. Nuk mundem asun të bëj vetëm diçka. Kështu që le të bëjmë diçka të bukur së bashku. Buzëqeshni njëri tjetrit, gruas tuaj, burrit tuaj, fëmijës tuaj, nuk ka rëndësi kujt. Kjo ju ndihmon të rrisni dashurinë për njëri tjetrin.
Në qovë se je i për ullur, asgjë nuk të prek, as lëvdim, as turp, sepse ti e di mirë kush je. Më mirë të jemi të urryrë për këtë që jemi, se sa të jemi të adhuruar për maskën që mbajmë. Himni jetës. Jeta është një shans kape. Jeta është bukuri, adhuroje. Jeta është bekim, shijoje. Jeta është ëndër, bëje realitet. Jeta është sfidë, përballoje. Jeta është detyrë, kryeje. Jeta është lojë, luaje. Jeta është të çmuar, kujdesu për të. Jeta është pasuri, vlerësoje. Jeta është dashuri, jetoje. Jeta është mister, zbuloje. Jeta është premtim, mbaje. Jeta është trishtim, kaloje. Jeta është himn, këndoje. Jeta është luftë, pranoje. Jeta është aventurë, rrezikoje. Jep çka ke më të mirë. Njeriu është i paarsyeshëm, i palogjikshëm, egoist. Nuk ka rëndësi, duaje. Po bërë mirë, do të të veshin qëllime dytësore egoiste. S'ka rëndësi, bëj mirë. Po realizove objektivat e tua, do të gjesh miq të rrem dhe armiq të vërtet. S'ka rëndësi, realizoj. E mira që bën, do të harrohet nesër. S'ka rëndësi, bëj mirë. Ndershmëria dhe sinqeriteti të bëjnë të lëndueshëm. S'ka rëndësi, je i sinqert dhe i ndershëm. Ajo që për vite ke ndërtuar, mund në një qas të prishet. S'ka rëndësi ndërto. Nëse ndihmon njerëzit, do të lodhesh. S'ka rëndësi, ndihmoji. Jepi botës çka ke më të mirë, e do të zënë më shqelma. S'ka rëndësi, jep. Mos jeto kur pa jetë. Dita më e bukur sot. Pëngesa më e madhe, frika. Gjëja më e lehtë, të gabosh. Gabimi më i madh, të heqësh dorë. Rënja e çdo të keqeje, egoizmi. Mendjeheqja më e mirë, puna. Humbja më e madhe, mospasja e kurajës. Profesionistët më të mirë, fëmijët. Nevoja e parë, komunikimi. Lumturia më e madhe, të jesh i dobishëm për të tjerët. Misteri më i madh, vdekja. E meta më e keqe, të qenit pa humor. Personi më rrezikshëm, ai që gënjen. Ndjenja më e shëmtuar, mëria. Dhurata më e bukur, falja. Ajo më e paçmuara, familja. Drejtimi më i mirë, rruga e duhur. Sensacioni më i kënaqshëm, paqja e brendshme. Pritja më e mirë, buzëqeshja. Ilaçi më i mirë, optimizmi. Kënaqësia më e madhe, detyra e kryer. Forca më e madhe, besimi. Personat më të nevojshëm, shërbyesit e Zotit. Gjëja më e bukur në botë, dashuria. Dhe të dashur shikues, gjithmonë sikur se edhe Nën Tereza ka thënë, nëse duam të dashurojmë, nëse duam të duam, duhet të falim. Dhe prandaj uroj që gjithmonë të jemi të gëzuar në familje tuaj, të jemi shëndosh dhe Zoti ju bekoft edhe Nën Tereza, siç edhe ajo e ka bekuar me dashurinë, mirësinë dhe dëmshurinë që gjithmonë e ka falur për njerëzit e botës. Miru pafshim.